Të nderuar televizionistë, mirë se vini në emisionin Slogan. Do të diskutojmë sot për portin e ri të peshkimit në qytetin e Durrësit. Për diskutuar për këtë temë kemi të ftuar zotin Aleksander Garuli, këshilltar i Ministrit të Mjedisit dhe drejtori i projektit të portit të ri të peshkimit. Zoti Garuli, faleminderit që pranoi ftesën tonë. Faleminderit për ftesën. Është e udhës që në radhë parë të hidhemi në një historik të portit peshkimit, të flotës së peshkarexhave të Durrësit. Unë do thosha që porti peshkimit është një vlerë jo aktualisht, po historikisht e munguar për një qytet si Durrësi. Dhe do thosha që mund të jeti vetëm një qytet në Adriatik, ndoshta edhe në Mesdhe, i përmasave të qytetit Durrësit, dhe që i ka munguar një port peshkimi. Zanafillat përpjeket për të pasur për të bërë Durrësin me port peshkimi janë shumë të hershme. Ato fillojnë para 30-40 vjetësh kur u vendos që do ndërtohej një port peshkimi diku nga viti 72, 1972, por përpjeket serioze për ndërtimin e portit peshkimit fillojnë në 1998-ën, kur në atë kohë qeveria asaj kohe ngriti një grup pune ndërministror për caktimin e vendit ku do të ndërtohej ky port dhe u pati tre variante, një në Porto Romano, një në Kalatën 0 dhe një në Kalatën Lindore, dhe ai grup pune i asaj kohe me asistencën e Bankës Botërore vendosi që porti të ndërtohej në Kalatën 0, ku aktualisht po ndërtohet. Në 2004 u dha dhe leja e shesh ndërtimit për portin nga bashkia aktuale e asaj kohe që ishte në majorancë Partia Socialiste. Filluan përpjekjet për gjetjen e financimeve dhe në 2007 nënshkruhet një marrëveshje ndërmjet qeverisë shqiptare dhe Bankës Islamike për të financuar fillimin e punimeve, pra të ndarë në dy lote, pra financoi lotin e parë për rreth 9 milion dollarësh. Pati një vonesë si rrjedhoje vështirësive për marrjen e lejes së ndërtimit në atë kohë, megjithëse në 2004 ishte dhënë një leje ndërtimi nga bashkia, meqense kjo u spostua në kohë si rrjedhoje kërkesës financimeve, patëm një periudhë që rreth 2-3 vjeçare që u vonua dhënia e lejes ndërtimit, e cila me ligjin e ri mbi urbanistikën, me qënë se porti është i gjithë i ndërtuar në det, porti aktual i peshkimit po ndërtohet në det, nuk ka asnjë pjesë të terenit aktual të vjez verdë brënda bashkisë, me ligjin e ri për urbanistikën, këtë leje e jep tashmë KRTRSH-ja dhe u mor leja nga KRTRSH-ja, kanë filluar punimet, njëkohësisht është miratuar dhe loti i dytë nga Banka Islamike, po rreth 9 milion dollarë, dhe paka shumë kjo është një historik, pra përpjeket për të pasur një port peshkimi janë të hershme, por unë do thosha që këto u arritën dhe u bën konkrete nga 2009 e pas, pra që mund të thosha në drejtimin e kësaj ministrie nga Zoti Mediu, a je morite për seriosisht dhe je u impenjua dhe është kjo 4 vjeçar që realizon një histori të hershme të portit peshkimi. Për të arritur deri këtu ke pamja që kemi parë në portin e ri të peshkimit, unë para pak ditësh kam dalë në terren, kam pyetur peshkatarët dhe të them të vërtetën nuk kam parë një port aktual, pra flasim gjithmonë për portin e vjetër. Është diçka i improvisuar, është një kalat, atëre përfituesit janë dhe peshkatarët. Shumë thoni për kushtet ku këta peshkatarë kanë punuar për gjatë disa dekadave, pra në një kalat improvisuar. Duhet pranuar hapur që nuk ka port peshkimi, sepse aty ku aktualisht janë të ankoruar anijet e peshkimit, janë në një teritor brënda portit tregtar, janë pranë sheshit tregeteve, në kushte jashtëzakonisht të vështira, ato vendosen në allaj për 5, dhe në shumë herë, si që keni dëgjuar që ka pasur raste dhe të dëmtimit dhe të mbytjes anijet e peshkimit nga lëvizja në periuda që në ditë me detë trazuar, pra nuk mund themi që ne kemi një vënd ankorimi të sakt për anijet e peshkimit. Jo vetëm që anijet e peshkimit aty ku ndodhen janë në kushte shumë të vështira dhe si që thash ka pasur dhe aksidente,
por njëkohësisht duke qëndruar anijet e peshkimit aty, pengojnë edhe zhvillimin edhe projektin që ka të bëjë me zhvillimin e portit tregtar, sepse ato janë pranë kalatës Tragjeteve dhe punimet kanë shkuar tashmë pranë kalatave ku ankorohen anijet e peshkimit dhe janë ndërprerë, pra nuk mund të vazhdojnë më tej. Pra ndërtimi këtij porti peshkimit njëkohësisht zgjidh dy probleme. Spari që është kryesorja zgjidh krijon një port peshkimi për anijet për Durrësin dhe e dyta që është po kaq e rëndësishme bile mund të themi nga ana financiare ndoshta shumë e rëndësishme, më e rëndësishme është fakti që lirohet një kalat për mbi 100 metra gjatësi, pra gjatësia e kalatës pa marr pontilet që të tëra bashkojnë 3-400 metra dhe liron edhe krijon mundësi për zhvillimin e mëtejshëm të projektit për zgjerimin e portit tregtar. Dhe pra anijet e peshkimit aty jo vetëm që janë kushtet vështira, por në një farë mënyrë sillin dhe një dëm financiar për portin tregtar. Po, një nga ankesat e peshkatarëve ishte edhe ankorimi i shumë peshkarexhave të tjera, po në këtë vend që po flasim, pra në portin e vjetër që nuk quhet dot port, dhe ato bllokonin dhe aktivitetin e këtyre peshkarexhave që ishin aktive. Atëherë mund ta thoni si do zhvillohet aktiviteti i peshkatarëve, i peshkarexhave në portin e ri që ka marrë formën e tij tani? A do lejohen anije që nuk kanë licencë të ankorohen apo vetëm ato që kanë licencë? Sigurisht, kjo që thoni ju është një problem për gjendjen aktuale, që aty ka dhe anije që nuk funksionojnë, ka anije që edhe me vite që ndrojnë aty. Dhe kjo e ka vështirësuar akoma më tepër gjendjen aktuale të anijeve. Por është e kuptueshme që në portin e ri, pra do jenë anijet funksionale, sigurisht do demolohen apo do të një problem është edhe rinovimi i licencave, një problem është edhe dhënia e licencave dhe peshkatarët dje kërkuan një nga kërkesat e tyre ishte edhe kufizimi i numrit të licencave që është edhe një nga kushtet. Pra është një kusht që e kanë vendet e BE-s dhe sigurisht dhe Shqipëria këto kushte gradualisht i plotëson dhe do jetë një numri kufizuar anijesh të cilat do lidhen me resurset. Pra në qofë se kemi sot anijet cilat kanë një periud gjatë kohë që nuk funksionojnë dhe është funksionimit, sigurisht që ato nuk do jenë pjesë, nuk do gjenë vend në portin e ri tregtar, por ashtu si ndodhë kudo, pra nuk për të rritet licenca dhe demolohen. Po, Zoti Garulli, jeni drejtori i projektit për portin e rrit peshkimit në Durrës. Mund të thoni disa të dhëna teknike, kapacitetin që do të ankorohen në këtë port peshkimi, volumin e punës që është bërë deri tani dhe çfarë pritet të bëhet deri në përurimin e plot të këtij porti peshkimi në vënien në funksionim të tij? Unë do thosha me bindje të plot, që projekti mbi të cilin që po zbatohet për ndërtimin e këtij porti është një projekt modern bashkohor. Pra, që nga mënyra, që nga forma se si që tek hyrja e portit, që nuk është një hyrje hapur siç është e porti tregtar, por është një hyrje me dy rrethore, të cilat mbërthejnë njëra tjetrën dhe për të mos lënë dhe në momentet e trazireve ajo që ndodh në portin tregtar nuk do ndodh në këtë port aktual. Pra, këto hyrja është ndërsjellët me njëra tjetërën, që anijet nuk hyjnë në një qarje, por hyjnë, i rrutullohen dy rotondave, skoljere për dy rotondave që futen port, pra kjo është një risi që nuk e kemi asë në portin e madhë, në portin tregtar. Kapaciteti është për rreth 130 anije, pra kemi zënjë sipërfaqe prej 13 hektarësh, nga e cila rreth 10 hektar janë në sipërfaqe ujore, është baseni ujor. Porti ka dy skoljera, njëra është 730 metër dhe skoljera tjetër dallkthysi, pra është rreth 85 metër skoljera e vogël. Do ndërtohet, do jetë në një lartësi nga niveli detit rreth 8 metër, ku 1.5 metër do jetë sipërfaqja e gurëve që del mbi nivelin mesatar të detit, duke llogaritur dhe baticat, dhe do ketë një mur betoni 1.2 metër të gjerë dhe 6.5 metër të lartë. Dhe ajo që është më avancuar se sa mbrojtja që ka porti tregtar,
është që ky mur do vishet me një sipërfaqe me një shtresë gurësh për 2 deri në 5 ton, pra nga lartësia maksimale e murit deri në derisa të preki tabanin e detit. Pra është një port që ka një garanci shekullore, pra është do jetë më solid, pra skoliera që do ndërtohet për portin e Peshkimit do jetë më solide se sa skoliera që ka aktualisht porti tregtar. Zoti Garuli, sa përqind e punës është kryer deri në këtë pamje që shohim në këto ditë në këtë port të ri Peshkimit? Punimet kanë filluar në fund të vitit të shkuar, si rrjedhoje vonesave, procedurave të zgjatura. Ajo që thash një përmarrje në leje, si ishte një vonesë që nuk duhet ndodhte, pra kishte më tepër karakter politik se sa real. Dhe më tej procedurat që ndoqën Bankën Islamike për marrjen e këstit dytë që u miratua së fundi në parlament, dhe nga fundi vitit të kaluar kanë filluar punimet. Dhe ne kemi kërkuar nga kontraktori që nga 36 muaj që parashihet deadline-i koha afati ndërtimit të porti, të përpiqemi të fitojmë pak nga koha e humbur dhe të ndërtojmë brenda 24 muajve. Dhe në kontratën me kontraktorin është përcaktuar që ky port duhet përfundojë në fund të 2014-s. Dhe kemi ecur me ritme shumë të shpejta, pra duke i kaluar ato afatet e vendosura në limitet kohore, dhe deri tani është ndërtuar rreth 30% e volumit të punimeve të portit. Si volum, si vlerë punimesh, ndërsa si volum fizik, pra e ndërtuar aktualisht në teren, flas 30% e vlerës, ndërsa e ndërtuar në teren, është pothuajse gjysma e punës, sepse ka përfunduar skoliera kryesore për rreth 730 metrësh, që është pothuaj, mund ta konsideronim parafërsisht gjysmën e volumit fizik të punimeve. Pra në një kohë kaq të shkurtër. Punimet e tjera janë punime pak që kanë të bëjnë me ndërtimin e kalatave, me ndërtimin e pontileve, që janë punime fine, por si volum fizik pothuajse gjysma, si vlerë rreth 30% e projektit. Po. Ndërkohë në qytetet tjera bregdetare, me që jeni dhe këshilltari i Ministrit Mjedisit, a do ta gjem një port të tillë Peshkimi, megjithëse Durrësi është porti më i madh në Shqipëri, nuk mund ta gjem, po a mund mburemi ne sot tutje me këtë port Peshkimi? Sigurisht, ky do jetë porti më i miri i Peshkimit në vend. Domethënë i pakrahasueshëm me portin e Vlorës ose të Shëngjinit, dhe sepse sigurisht ndërtohet në një kohë më të vonshme dhe është edhe projekti i tij është bashkëkohor, siç u shpreha në fillim, dhe zgjidh të gjitha problemet e një infrastrukture portuale, pra jo vetëm ankorimin e anijeve, por projekti përmban edhe shërbimin dhe gjithë infrastrukturën që i shërben një porti Peshkimi. Njëkohësisht në projekt i është dhënë pak rëndësi edhe duke konsideruar portin e Peshkimit një vlerë dhe një resurs për një çdo qytet bregdetar, ka pak a shumë është parë edhe sensi i shërbimeve turistike që mund të krijojë një port Peshkimi, sepse ajo që u diskutua gjatë në debate para se me leja ishte që porti Peshkimit nuk duhet këtu, po duhet larg. Pra, ishin disa argumenta që nuk i qëndrojnë realitetit, sepse portet e Peshkimit në qytetet e mëdha bregdetare, në vëndet të zhvilluara, janë njëkosisht dhe një resurs turistik. Pra, portet e Peshkimit janë në zonat të dukshme, ku njerëzit mund të kenë mundësi dhe të afrojnë dhe të shojnë, edhe të ndjekin dhe procedurat e Peshkimit, jo thjesht për fansat e Peshkimit, por gjithkush mund të kishte një dëshirë të kalonte dhe të shikonte. Pra, dhe në këtë projekt parashikohet që kjo skoliera prej 730 metrësh do ketë një rrugë 4 metra të gjerë, e cila mund të shërbejë si shëtitore për qytetarët e Durrësit. Pra, shtohet në një farë mënyre plus pjesa tjetër që është një 400 metra, pra shtohet mbi 1 kilometër shëtitore dhe një aktivitet më shumë për qytetarët e Durrësit. Ky port i ri Peshkimi, siç e dimë të gjithë zyrtarisht, përfituese nga ky port Peshkimi është Ministria e Mjedisit dhe peshkatarët e Durrës, ata që posedojnë peshkaregjat. Mund ta thoni për këta të dytë, pra për peshkatarët do të kemi patjetër një rritje të volumit
sasisë peshkut që ato do kapin, të shpejtësisë përpunimit, transportit? Sigurisht, në çdo aktivitet infrastruktura mbështetëse është tepër e rëndësishme në zhvillimin e atij aktiviteti. Në rastin konkret për portin e peshkimit, për peshkimin, pra në kushtet që janë anijet aty, pra që kanë vështirësi të dalin, kanë vështirësi të ankorohen, pra dëmtohen gjatë ankorimit, pra të gjitha këto, plus dikush që mund të ketë mundësit financiare ose do të investoj për blerjen e një anije moderne, që nuk them që s'ka, pra ka boll peshkatar që kanë anije bashkohore, por një investitor, duke parë kushtet në të cilat janë aktualisht anijet, në një farë mënyre frenohet në blerjen, në marrjen e një anije moderne bashkohore, kur gjykon që kjo anije do rrinë ato kushte të cilat nuk garantojnë qëndrueshmërinë dhe sigurinë e kësaj anije. Pra, ky port peshkimi, përveç se do t'i mbajë anijet në kushte normale, shërben njëkohësisht edhe si një efekt që për përthithjen investitorëve në përmirësimin e flotës peshkimit. Dhe gjithashtu edhe infrastruktura ndihmëse do t'i shërbejë drejt për drejtë, do t'i shërbejë drejt për drejtë edhe zhvillimit të sektorit. Pra, çdo investim që bëhet në një sektor, sigurisht, kur është modern, si që është porti peshkimit, sigurisht që ndikon së tepërmi në zhvillimin e mëtejshëm të këti sektorit. Dhe pyetja fundit, a mund quhet ky projekti i portit të ri të peshkimit projekti më ambicioz i Ministrisë së Mjedisit, ku ju edhe aderoni? Aktualisht, Ministria e Mjedisit, për të thënë tërësi, Ministria e Mjedisit ka detyrë parësore përgatitjen e kuadrit ligjor dhe njëkohësisht ruajtjen dhe monitorimin e mjedisit. Nuk është ministri e cila ka investime të drejtë për drejta. Kemi investime në pyje, kemi investime në ujra, kemi investime në lumenj, por aktualisht ky për Ministrinë e Mjedisit është investimi kryesor. Nisur nga vekt të karakteri dhe si që është politikë bërëse dhe monitoruse. Faleminderit që ishte në emisionin Slogan. Ju falenderoj juve për ftesën dhe jam i gatshëm në gjithë procedurat e mëtejshme për t'ju mbajtur në rishmëri. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ishim me zotin Aleksander Garuli, biseduam për portin e ri të peshkimit këtu në Durrës. Faleminderit për vëmendjen tuaj, miru pafshim.